Komisioni Europian parashikon se Shqipëria do të presë 86% më shumë vizitorë këtë vit, duke lënë pas edhe Greqinë, Italinë apo Turqinë. Komisioni parashikon që Europa të ketë 80 miliardë euro të ardhura nga turizmi në këtë vit. Policia e Tiranës godet një rrjet të shpërndarjes së kokainës, heroinës dhe ashashit në shkolla dhe disa lokale të Tiranës, duke vënë në pranga 19 prej tyre dhe duke shpallur në kërkim 4 të tjerë. Njëri nga antarët është i akuzuar për vrasje. Situatë kritike nga zjarri që ka përfshirë malin e Gjert, paktën 100 punonjës të repartit zjarfikës dhe emergjencave civile janë angazhuar në teren, por flakët rrezikojnë të përhapen drejt qytetit të Gjirokastrës si pasojë erës. Presidenti Amerikan Joe Biden është vënë sërish në shenjestër të kritikave pas disa gafave radhazi në samitin e NATO-s. Ai ngatroi presidentin Zelenski me Putinin dhe zëvendës presidentin Kamala Harris me ish presidentin Trump. Anglia dhe Spanja po bëjnë përgatitjet e fundit për një finale të madhe të Euro 2024-s që do të luhet të dielën në stadiumin e Berlinit. Anglezët po praktikojnë stërvitje në pishin, por sulmuesi spanjoll Dani Olmo paralajmëron një lojë unike kundër tyre.